Hello, përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Nuk e di se si po e përballoj këtë periudhën që jam kthyer nga pushimet dhe është super vap dhe kam dëshirë që të jem me pushime, por normalisht mbaruan tashmë. O zot, mezi po pres të luaj flokët, sepse dielli ka bërë një punë shumë të mirë. Të mi shkatrojnë ngjyrën e flokëve, jetë mira mezi po pres të kthehesh në Tiranë. Shumica prej jush më kanë pyetur edhe për videot e Egjiptit që a do nxjerr një video tjetër për review ose diçka e tillë. Review në mendoj se e bëra, domethënë u tregua, besoj që të gjitha eksperiencat ishin super. Gjithsesi për të qenë fair, një ndër eksperiencat që pëlqeu më shumë nga të treja udhëtimet që bëra, nga të treja ditaret, është udhëtimi I Hurgadhës. Nëse nuk keni qenë akoma në Hurgadha, ju sugjeroj që të shkoni, sidomos tek rezorti që isha unë, sepse ishte super bukur. Deti ishte shumë I mirë, ishte tipi I Vlorës, domethënë që do kënaqeni, nuk është ai deti me rër dhe me alga që unë I urrej. Dhe nuk ishte aq vap sa që kisha dëgjuar njerëzit e tjerë që të thonin, kështu që nuk do vdisni nga vapa, është njësoj si këtu, të paktën në periudhën që isha unë. Unë kurse kam bërë ndonjë gjë të madhe këtë periudhë që jam kthyer, përveç se kam xhiruar dhe kam punuar për projektet e tjera. Por, vura re që një ndër pyetjet më të rëndësishme që kam pasur në Instagram edhe një ndër pyetjet më të shpeshta ka qenë për pjesën e lëkurës pas plazhit. Lëkura rripet, ka probleme, është shumë e thatë, edhe lëkura ime e ndryshme. Për një periudhë pasi u ktheva pas plazhit, u bë shumë e thatë. Kështu që unë do t'ju tregoj disa produkte që mund t'ju pëlqejnë shumë, që do t'i sugjeroj edhe që po I përdor vetë këtë periudhë për të shëruar lëkurën time të plasaritur, pak të rjepur, të gjitha në një, dhe për ta hidratuar dhe për ta kthyer në gjendjen fillestare. Produktet që do të tregoj sot janë disa të reja, disa kam 100 vite që I përdor, kështu që nëse keni bler, jeni në rregull. Nëse ka 1 deri në 2 produkte që nuk I keni bler dhe nuk I keni provuar më përpara, mirë se erdhët, do t'i tregoj disa produkte super fane dhe që janë që funksionojnë. Dhe është e sigurt që funksionojnë sepse I kam përdorur vetë këtë periudhë dhe unë përdor shumë pak produkte kështu gjatë gjithë kohës, sepse nga që më sjellin shumë produkte ose nga që blej vetë shumë produkte, e kam të pamundur që të ndjek një rutinë, por këtë periudhë duke qenë se kam pasur probleme me fytyrën, jam munduar që të ndjek këtë rutinën dhe të përdor këto produkte që do t'ju tregoj tani. Produkti I parë që përdor është një produkt që e përdor sepse përtoj ndonjëherë të heq make-upin në mënyrë tjetër dhe është hidratues mjaftueshëm që mos ta lë lëkurën e thatë. Përdor këtë Red Berry Makeup Remover Butter. Është gjalpi I heqjes së make-upit, por gjithashtu e larjes së fytyrës, I biofiçin e Toskanës. Gjithsesi, unë jam shumë skeptike me produkte të tilla që janë edhe për larjen edhe për heqjen e make-upit. E di që funksionojnë, e di që pasi përdor këtë edhe lëkura është larë, edhe make-upi është hequr, por preferoj që të kaloj pastaj me një larës ekstra për fytyrën që ta pastroj kështu mirë, thellë. Gjithsesi, ky produkti do ta sugjeroja për ju që jeni dembel dhe që nuk doni që përtoni që të lani fytyrën ose që përtoni të hiqni make-upin, sepse është shumë e rëndësishme heqja e make-upit natën. Nëse nuk e hiqni make-upin, përveç se do keni probleme të tmerrshme me lëkurën, edhe probleme të tilla si rrjepja ose tharja e fytyrës, sidomos në këtë periudhë, do të egzagerohen edhe më shumë dhe do të krijojnë probleme që mbase edhe nuk ju rregullohen më në fytyrë. Kështu që ju lutem për të disatën herë, hiqni make-upin në darkë. Ky është produkt shumë I thjeshtë për të përdorur, hidhet pak gjatë, tani ka shkrirë pak, ju sugjeroj që ta mbani në frigorifer. Hidhni pak fare tek dora, filloni masazhojeni në këtë mënyrë, edhe tek syt nuk është problem, unë e kam përdorur edhe nuk më kanë djegur syt. Sigurisht, nëse aplikoni shumë produkt, do t'ju djegi, si çdo produkt tjetër që ka këtë konsistencë. Pastaj lajni fytyrën me një peshqir dhe kaloni tek hapi tjetër. Tani një ndër gjetjet e mia më të reja është ky larësi I fytyrës, por ka të veçantë që është edhe mask në të njëjtën kohë. Përdoret edhe për fytyrën edhe për trupin, por unë kam preferuar
që ta përdor për fytyrën vetëm, nuk e kam përdorur në trup, nuk e kam provuar. E veçanta e kësaj gjës është që përveç se lan fytyrën, gjithashtu edhe e trajton atë në thellësi. Për shembull, ky produkti është fantastik për gratë që kanë lëkurë shumë të thatë, që kanë lëkurën shumë ma, ose për gocat që kanë probleme me akne, që kanë probleme lëkure akneike. Për probleme të tilla, ky lartësi sugjeroj shumë. Gjithsesi unë kam marrë sepse për momentin lëkura ime është super e thatë, edhe dua që t'i kthej pak jetë dhe anda më sugjeroj që të përdorja këtë produktin. Kështu që e kam përdorur, më ka pëlqyer shumë. Shikoni si përdor sepse është një metodë ndryshe nga lartësit e tjerë. Unë do ta përdor edhe pse duhet që të ikit të laj fytyrën pas. Ka këtë konsistencë dhe masazhohet në këtë mënyrë në fytyrë. Këto kokrizat janë super të buta, nuk është se janë kokriza skrabi, do të thënë nuk janë aq të ashpra sa skrabi. Këtë lartësin e përdor 1 deri në 2 herë në javë, zakonisht 2 herë në javë. Tipi i skrabit, po jo aq i ashpër sa skrabi. Okej, gjeta çfarë arome ka aromën e mentës. Ose të një bime tjetër, pasi të rozmarinës, se ka edhe rozmarin brenda, po diçka të tillë. Okej, tani që e masazhova, do ta lë 2 minuta kështu në fytyrë, sepse ka bën edhe rolin e maskës. Pra ju me një produkt vendosni edhe një maskë, po përdorni edhe skrabin. Do ta lë 2 minuta kështu dhe pastaj do ta laj për të kaluar tek hapi tjetër. Ndërkohë do ikit laj këto duart sepse kam vdekje kur janë duart e pista. Ndërkohë që po thahet, dua t'ju shpjegoj edhe disa gjëra të tjera. Mua më pëlqen shumë ky produkti sepse në përgjithësi produktet e Demosolas më pëlqejnë sepse kanë funksione kështu për trupin dhe për fytyrën në të njëjtën kohë. Për shembull, nëse keni një buxhet të limituar, mjafton të merrni 2 produkte të Demosolas dhe e mbyllni ciklin edhe për fytyrën edhe për trupin. Nuk ka nevojë të merrni 1 milion produkte për fytyrën, pastaj 1 milion të tjera për trupin. Okej, tani jam gati që ta laj fytyrën. Okej, unë nuk kisha vendosur fare make-up dhe prap lëkura ime ishte pis. Bravo të qoftë. Tani falim tek pjesa e hidratimit intensiv. Keni parasysh ndonjëherë të një filtr yndyrë larësit që janë për të hidratuar lëkurën? Ky produkt nuk e lë këtë pjesë dhe e kam shumë qejf sepse në fund të ditës unë dua që lëkura ime të ndihet e pastër dhe të mos ndihet sikur unë kam vendosur një kovë me vaj ulliri tek fytyra ime. Tani ky është një tonik i ri që kam marrë, sepse tonikun tjetër që besoj se e keni parë te videot e mia, po gjithsesi pita gjej. Ky toniku tjetër ka mbaruar fare, që ishte fantastik. Mua më ndodh super rrallë që të mbaroj produkte dhe këtë e kam mbaruar deri në fund, ka ngelur vetëm një pikë që fatkeqësisht nuk kapet mirë nga ky tubi. Por vendosa që të provoj një tjetër. Ky është toniku për lëkurat sensitive dhe për momentin lëkura ime është shumë sensitive. Hoqa dorë për momentin për këtë që është për lëkura mikse. Ka një aromë fantastike me çfarë fjala kjo. Aroma do më kujtoj përjetësisht verën. Mezi po pres që cocomed.al ketë prap në stok këtë produktin që ta marr përsëri. Momentalisht kam përdorur disa herë këtë produkt dhe hey, ka një kapak që do ta humb për 5 ditë me siguri. Unë e hedh në këtë mënyrë, por me siguri që ka mënyra të tjera, për shembull ta hidhni tek pambuku dhe më pas ta përhapni në lëkurë që të tërheqi dhe pa pastërtit, por duke qenë se unë përdora larsin, nuk ka nevojë, nuk besoj se ka më pastërtit, thjesht dua të freskohen. E kam përdorur pafund këtë tonikun edhe për të freskuar në plazh, edhe për të freskuar kur eci në rrugë. Është një tonik që nuk është i ngjitshëm, të paktën ky tjetër që kam pasur, nuk e di për këtë të riun, domethënë këtë se kam përdorur aq shumë sa produktin tjetër, kam përdorur mund të them diku te 1 javë gjysmë 2, sepse doja të mbaronte deri në fund ai toniku tjetër. Tani, ky tonik që do të përdor tani është për lëkura sensitive, për lëkura që bëhen të kuqe, siç bëhem unë në shumicën e kohës, për lëkura të thata dhe për lëkura që kanë dermatit. Okej, pastaj e përhap pak fare me duar duke e tamponuar në mënyrë të tillë. Më pas përdor serumin. Serumin faktikisht përdor të njëjtin sepse më ka zgjatur disa kohë. Është mix bashkim i tonikut me serumin, përdor ngjyrën blu. Besoj se e keni dëgjuar 1 milion herë nga unë. Është një serum që është shumë i hollë, tip gjeli, përhapet shumë lehtë, është hidratues mjaftueshëm për lëkurën time dhe më ndihmon shumë me teksturën, sidomos me këto lëkura të thata, të tmerrshme që krijojnë pas pushimeve. Për pjesës e poshtme të syve, u duk shumë e çuditshme kjo fjalia, përdor si gjithmonë këtë produktin e Demosolas. Gjithmonë i kthehem këtij produkti, është një produkt që nuk mbaron kurrë. Nuk e di pse dreshi nuk mbaron kurrë ky produkt. Ka edhe këtë pjesën metalike që më ndihmon që të ul pak këto rrafet e mi të tmerrshëm dhe është shumë e ftohtë dhe nëse nuk e mbani në frigorifer, por kur e mbani në frigorifer është
shumë e fortë. Domos në mëngjes, kjo ndjesia nuk krahasohet me asnjë ndjesi tjetër. Ky produkti, përveç se hidraton pjesën e poshtme të syve, ndihmon edhe që të uli pak këto rrafet e syve. Edhe normalisht që është një produkt shumë i mirë për të përdorur përpara se të vendosni make-upin, sepse pjesa e poshtme e syve nëse nuk e hidratoni do t'ju krijojë rrudha të papara kur vendosni concealer ose kur vendosni foundation sipër, sepse nuk hidratohet vet, pra pjesa e poshtme e syve nuk krijon yndyrë vet, dhe kremi është i vetmi produkt që mund t'ju ndihmojë juve me rrudhat e pjesës së poshtme të syve. Kështu për gjithë gocat që më kanë pyetur që pse më krijohen rrudha ose vija të tmerrshme në pjesën e poshtme të syve kur vendos concealer ose foundation, është sepse nuk po përdorni një krem hidratues për pjesën e poshtme të syve. Kujdes, nëse përdorni një krem hidratues që është shumë hidratues për lëkurën tuaj, mund të krijohen copëza të vogla të bardha pjesës së poshtme të syve. Atëherë, produkti i fundit që përdor çdo mëngjes është edhe kremi i fytyrës. Kam filluar përsëri trajtimin e dermosolas. Trajtimi bëhet fjalë për kremin e mëngjesit dhe për kremin e darkës, që ndihmon pafund lëkurat akneike sidomos që të trajtohen, ndihmon me pikat e zeza dhe është i vetmi trajtim që ka bërë mrekullia me lëkurën time, por do flas në një video tjetër për produktet must për pikat e zeza, sepse nuk është vetëm ai produkt, janë një sër produkte që më kanë ndihmuar që të heq pikat e zeza pa shkuar tek një dermatologe. Kështu që ky produkt është shumë i mirë, sidomos kur kombinohet me kremin e natës. Ka të njëjtën konsistencë si kremin e natës nëse e keni provuar, thahet shumë shpejt, nuk është e yndyrshme që të bezdisi në lëkurë, por ajo që mund të them është që më ka ndihmuar shumë me hidratimin e lëkurës dhe me heqjen e teksturës së shpifur të thatë që më ndodhte në këtë zonën këtu sidomos. Okej, këto ishin produktet esenciale të mia për pas pushimeve, për ta kthyer lëkurën e fytyrës në gjendjen reale, në gjendjen më të mirë të mundshme. Shpresoj shumë që t'ju kenë ndihmuar. Të gjitha këto produktet mund t'i gjeni në cocomed. Kjo video është shkruar në bashkëpunim me ta, por gjithsesi ju e dini që unë këto produkte kam shumë vite që i përdor. Mund t'i shikoni tek videot e mia paraprake për pjesën e kujdesit të lëkurës, edhe jo vetëm, edhe tek shumë prej videove që kam treguar produktet e mia të preferuara, kanë qenë disa nga produktet e dermosolas, bioficinës ose të purobios brenda. Të gjithë gocat që jetojnë në Kosovë mund t'i blejnë këto produkte te cocomed.kosova. Gjithsesi linkun e website-it do ta vendos poshtë tek kutia, mund ta klikoni aty nëse doni t'i blini online ose të shkoni tek dyqanet e tyre nëse doni t'i blini në dyqane. Gjithsesi gjitha informacionet i keni poshtë goca. Faleminderit shumë që më ndoqët. Pacim!